Përshëndetje, si duket xhamia e namazgjas dhe si u duk dhe ceremonia e inaugurimit? Realisht, ju falenderojmë së pari juve si media për ndjekjen. Në fakt, ishte një hapje soleme dhe realisht jashtëzakonisht madhështore. Dhe sigurisht, ne menduam si besimtar do u bënte një rit fetar pas hapjes, por si pas perimetrit të sigurisë e kanë të vendosur që një pjesa e madhe, do të thënë, e pjesëmarrjes për ceremoninë që ndron jashtë dhe akoma siç e shikoni edhe ju veç, perimetri i sigurisë nuk lejon dhe në mënyrë që të futemi edhe në për të parë apo për të falur si hapje dhe siç është namazi i këndis, realisht jemi në këtë fund. A tentuat në fakt që të futeni brenda ambienteve të xhamisë apo keni qëndruar vetëm në këto ambientet e pritjes? Jo, në fakt ne kur u futëm, sigurisht që jashtë mas do mas sigurie, kur ne kemi qenë tek garde rrethues, më pas shumë besimtar janë drejtuar tek porta kryesore dhe menduam që mund tjetë në këtë krah, por se për një pjesë të njerëzve kanë qenë edhe nga dera e majtë, si qemi në këtë përballë xhamisë. Po ceremonia e inaugurimit, fjalimi i presidentit turk së bashku me kryeministrin Edi Rama, si e gjykoni? Realisht, kjo pyetje goxha e vështirë dhe ka këndë vështrime të ndryshme, por se unë si qytetar shqiptar dhe njëkohësisht edhe si besimtar, sigurisht që si fjalim ka mesazhe jashtëzakonisht politike, krahas hapjes si xhami në fakt. Por se e përgjithshmja, ne falenderojmë çdo qeveri që ka kontribuar për këtë xhami, në mënyrë që ne të arrim të kjo ditë, që ne gjindemi sot, të kjo ceremonia që ne e pamë që tani sa pëmbaroj. Realisht edhe presidentit Erdogan, ne si shqiptarë, i urojmë mirë se ardhjen, dhe presim çdo mysafir dhe aq më shumë kur ai është kontribuesi kryesor dhe investitori kryesor për ndërtimin e xhamisë dhe sigurisht edhe për marrëdhënien që ka Shqipëria dhe Turqia dhe aq më shumë si mund të themi, më thon, synimet të Ministrisë së Jashtme të Shqipërisë apo të Turqisë realisht ndërthurën disi dhe këtë e bën që të jetë marrëdhënia akoma më solide ndërmjet dy vendet mike. Shumë faleminderit.